7 persona, mes të cilve një shtetas italian, akuzohen nga Prokuroria Elbasanit për një skem mashtruese me rimbursimin e TVSH-s, duke i shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 3 milion eurosh. Urdhër arrestet janë lëshuar për shtetasit Adnan Progri, Erion Satka, Sajmir Gjaja dhe Julian Kalo, që të gjithë banues në Tiranë, si dhe për shtetasin Tedi Doraci, banues në Durrës, dhe ndaj shtetasit italian Aldo Mazzarella. Prokuroria dyshon se këta persona kanë krijuar një skem fiktive mashtrimi me TVSH-n të shtrirë në Elbasan, Tiranë dhe Durrës. Sipas akuzës, personat e përfshirë në këtë aktivitet kriminal, pasi gjenin biznese të ndryshme jo aktive apo pasi regjistronin vetë biznese të tilla që në realitet nuk kishin asnjë aktivitet, prisnin fatura fiktive dhe më pas aplikonin për rimbursim të TVSH-s. Burime nga Prokuroria Elbasani thonë se hetimet për këta persona kanë nisur prej 6 muajsh dhe gjatë saj periudhe ata janë vënë edhe në mpërgjim. Për ekzekutimin e urdhër aresteve janë angazhuar edhe prokuroritë e Tiranës dhe Durrësit. Ata akuzohen për krim të skemave mashtruese me TVSH-n, ndërsa dyshohet se në këtë skem ka edhe persona të tjerë të përfshirë.